Erdhëm, po erdhëm. Jeni lodhur apo keni fuqi akoma? Jo, më çku pyesin ata. Tani do filloj spektakli I vërtet. Po. Tani fillon. Nëse ju mendoni se ne mbaruam, tani fillon spektakli. E dini pse? Sa po e thash, të gjithë të që the. Po pra. E tha vërtet? Po. Okej. Nëse ju mendoni se ne mbaruam, kemi dhe pak, ne mbarojmë. Okej. Po pra. Atëherë. Jemi gati për të ftuarin e dytë. Po. Tjetër që jemi gati. Do ta trasim të gjithë bashk. Të treshim. 1, 2, 3. Olti Curri! Wow! Hajde, Olti. Hajde, Olti. Hajde këtu. Hajde sa pozitiv që është, more sa pozitiv. Pavarësisht se nga jashtë dukem si kasap, brenda vetes jam një balerin. Po pra, është brenda vetes si balerin. Shumë Kuackën e ka të Provo ato manjat e gishstave kështu. Kuackën e ka të fortë, Olti. Olti është vesh me atlete fosforescente se ka fikse shtypi natën. Besoj. Seriozisht? Kur kalon nëpër vizat e bardha të Tiranës. Lingonat që po viu. Po pra. Olti, atletet janë vetëm ajo që mund të veshësh me ngjyrë, se këtë gjithmonë me të zeza. Me zeza, akoma dhe ca kile. Pse? Kur do t'i heqish të zezat? Kur do t'i heqish të zezat? Ja të bëj të 40 Okej, televizorin e ndes, se të kemi parë nëpër story që televizorin e ke ndes. Nice, sa pozitiv që është. Faleminderit që na erdhe një herë, se kemi gjithë verën që të kërkojmë, po ngele me pushime, s'po na vjen. Ishte, po na vije. Unë jam pushime dhe në dimër, s'unë jam pa punë. Po pra, Olti është pa punë. Për çfarë paguhet Olti, më thoj vak. Olti paguhet që të fle dhe të zgjohet. Po pra. Nëse doni që Olti të fledhë. Jo ti mos e ndiqt metodën e Olti, se do rish pa buk gjithë. Olti është tjetër gjë, po. Jo, faleminderit Kera Ferranjit që na hapi këtë zanat për zotin ja di. Do thoni bëj like kot, çado që edhe tenxhere kusia kur postoni bëj like. Dhe motër faleminderit që me hape këtë zanat blogerimi. Super. Pse ajo ka hapur, no? Ajo e zeza hap. Ajo, ë? Po çfarë bën ajo si ka qenë? Edhe ajo zgjohet dhe flet. Vërtet. Vetëm sa ajo me miliona euro. Okej, po mirë, avash. Edhe ti si e keq për këtu. Okej, atëherë Olti, ne kemi si temë javë shoqëria. Olti, çfarë të thotë kjo fjalë ty? Fjala shoqëri më tregon të gjithë njerëzit të cilët paguajnë për të qëndruar me mua. Në një farë mënyre. Pas ka shoqëri të sinqertë. Ka të drejtë, jo të drejtë ke plak. Po, shumë rregull. Jo. Ti ke shok molla. Jo, më tha. Pas ke shok për lek, jo shok për kokë, pas ke shok për lek. Po pse janë të ndryshme. Jo, ju lutem se jemi artistë, mbi të gjitha jemi sportistë. Artist? Së dyti dhe alpinistë së treti. Kështu që nuk është pagesa vetëm me para. Me qa paguash? Jo, paguaj dhe me një SMS të bukur, me një komplim... Po, qa flujen? Po, qa dhe i them njerëz? Do me thënë, qofse ne duhet jemi shok bashkë, do të them o yll. Gjithmonë edhe jemi shok. Jo, po më thire 3 herë o yll, ty do të përgjigjet Ylli Baka, Ylli Ndroqi, Ylli Manjani. Okej. Jo, okej, do të them në një gjithë tjetër. Cili është shoku më I vjetër që ke ti? Kam shumë. Unë I kam ruajtur shokët e Durrësit, miqësitë e Durrësit. Se më pas, unë jam I ardhur nga rrethet. Për shumë të pëlqen ajo kënga çuna si ty Durrësi ka plot? Jo, nuk më pëlqen fare. Ajo pëlqen ma njëzdak. Okej. Sa sa I është nga Shkozeti. Okej. Olti, ne para pak po flisim në fakt në editorialin ton për këto shoqëri që duhet gjasme të mbrojnë njëri tjetrin, por që shpesh herë I rrëshket situata nga duar. Ty të është dashur Ti sa I mbron shokut, sa janë ata njerëz? Jo, sigurisht, sepse kam përshtypjen se miqtë e mi kanë më shumë nevojë që unë t'i mbroj kur ata nuk janë aty, se sa kur janë aty. Sepse ke parë, sidomos në showbiz, që unë kam që nga viti I largë 2000 që punoj, ti e di që si është ajo, kush ngreti pari nga tavolina, e haj pari. Jo, ose kush ngreti pari, shkon landuar. Kështu që unë kam përshtypjen se miqve I dua më shumë në momentin për t'i mbrojtur interesat e tyre, integritetin e tyre, profesionin e tyre, personalin e tyre, në moment ku ato nuk janë. Fjalë të bukura në sy, mi thuaj gjithë ditën se këtem hyn, këtem dalin. Kupton? Në mungesë kam përshtypjen se aty na duan miqtë e vërtetë, kur nuk janë. Ose kur flasim me punëdhënësin, me kontraktuesin, me gjëra të tilla. Duan miqtë. Në një histori të na kujtosh nga fëmijëria jote? Me këto shoqëritë me këto. Për miqësi. Nuk kujtohet në një, se kam përshtypjen se njerëzit tani presin që t'i bëjnë për të qeshur ose për t'i zbatitur. Kur në presin nga ty për të qeshur? Kështu që kam përshtypjen që ose për të qarë, megjithatë unë kam përshtypjen se ato histori janë më së normale, nuk kemi në histori, kemi në histori cigare, kemi histori, për shumë kam akoma shumë shok Denin, ai që më tha I pari pse kështu pihet cigare në gjimnaz, se si pihet thash unë, jo, tha futet në mushkri. Edhe ishte te bregu Det. Ti që po e fusje poshtë bluzës, apo jo? Ti fusje këtu. Jo, në mushkri. Unë ti fusi të tërhequr me gojë dhe me beben e syrit, të futun ato brenda. Hyn tangat brenda. Po.
Dhe skandal akoma! Dhe janë akoma brenda. Sepse për të gjithë... Prandaj po. Kështu që mos lejoni njëri të mësoj veset, kupton? Ose mos vishni atë tjetrën, se keni mu kollaj për t'i nxjerrë. Po bro. Jo, në koni gjimnazit ti nuk ishin vetëm brek të korçës. Po pra, ishin ato. Po, ishin 4x4. Ato kofshoret. Jo, gjunjoret. Gjunjoret. Nga këtu, ishin nga gjunje dhe të tiroidet. Super. Okej, Olti, ti në fakti një personazh që të gjithë personazheve të tjerë të botës showbizit ja përplas të gjitha në fytyrë. Pa filtra fare. Tani kemi rubrikën Makina e së vërtetës, ku do të përplasim ne ca gjëra ty tani. Kemi ca pyetje për ty dhe do të tregosh i sinqert. To sa pozitiv është valla. Shumë pozitiv. Vazhdoni. Ora. Vilishëm ishte kipo. Unë mendoj se një shok si Olti të kesh s'kanë që të duen armisht. E kupton? E more vesh ti. Shiko makinat vërtetës tani. Dhe tani jemi me Oltin tek makina e së vërtetës. Tani do zbulojmë sa i vërtet do jesh ti me ne. Shumë i vërtet. Vërituart këtu njerë, në pas çdo përgjigje tënde do shohim çfarë thot makina. Yes. Do thuash të vërtetën apo do na gënjesh? Olti, e konsideron veten pozitiv apo negativ? Shumë pozitiv, më shumë se ç'duhet. Shumë pozitiv. Sepse njerëzit pozitiv... Se do ta ndroje direkt. Negativ. Sepse njerëzit pozitiv nuk i don asnjë, as makina nuk e don. Ashtu, ë? Kështu që ne të mirët... Mendon se je një personazh që të do publiku? Jo, publiku është ndarë për gjysmë me mua, prandaj kam këtë jetëgjatësi. Në qoftë se do më donte, do më adhuronte, atëherë do isha me 500 diabetin e glukozën, kështu që personazhet më të fortë në botë e ndajnë publikun për gjysmë. Gjysma e dashuron, gjysma urren. Ashtu je dhe ti. Okej, kush është njeriu me influencë më të madhe në Shqipëri sipas teje? Është një grup njerëzish me influencë në Shqipëri, por kam përshtypjen se njerëzit vërtet me influencë janë ato të janë të padukshmit. Janë ato mësuesit që kanë mbetur ende të ndershëm, pedagogët që japin notën sipas meritës, kirurgët që bëjnë operacione edhe falas, pa çmime të kripura, edhe njerëzit e tjerë që janë të lidhur drejt për së drejti me shëndetjen apo mirëqenien e njerëzve. Olti, nëse Instagrami do të konsideroj tamam një biznes, ti do quhesh një biznesmen? Kam përshtypjen se po, sepse unë edhe paguaj detyrimet në shtet, faturoj çdo reklam, edhe kam zyrën time të kontabilistëve që merren me që t'jem ajo shpreha që thotë ti je rregull me qeverinë. Ja rregull. Domethënë ti je Samir Mane i Instagramit. Të themi kështu, se nuk je ti njeriu në Shqipëri më i paguar nga Instagrami? Jo, po unë nuk kam kredi, Samir Mane ka kredi. Okej. Këtu e bëni ndryshimin. Si e ke marrëdhënien me Alketa Vejsion? Kam një marrëdhënie normale me Alketa Vejsion. Nuk e qenë kur marrëdhënia normale, sepse të dy e dim se ku punojmë. E dim se çfarë biznesi bëjmë. Vazhdon të keni një marrëdhënie shumë normale me njëri tjetrin. Më së normale, po. Mund të tregoj WhatsAppin që është një marrëdhënie më së normale, komunikim. Ndonjëherë kur nuk mendon një lloj me mua në ato që unë e kritikoj, e thotë saj, dhe sigurisht që unë e mirëpres, jo vetëm ato për të gjithë. Kështu që është një marrëdhënie normale, sepse nuk ka se si tjetë ndryshe, sepse Alketa është tashmë një nga më të vjetrat e biznesit televiziv. Kështu që nuk do i lejohej që të sillej ndryshe. Okej. Olti, mendon se vodhe nga vëmendja e Jonida Maliqit në kohën kur ajo ishte në Eurovision? Jo, nuk mendoj as pak, kam përshtypjen se i kam bërë shumë mirë Jonidës, edhe duke qenë se kam bashkëpunuar me Jonidën në disa këngë, sigurisht që nga çmimi im s'mund të ishte i keq, sepse unë nëse do të isha armiqësor, unë do isha armiqësor kundër bashkëpunive, kundër punës time, që nuk e bëj asnjëherë, po kam përshtypjen se unë isha kritiku më i lezetshëm i Jonidës, ndër kritikat. U ke shkuptuar pastaj ajo që publikove ti? Jo, ndoshta është keq kuptuar nga Jonida. Keq kuptuar nga gjithë të tjerët që e morën edhe... Jo, është keq kuptuar nga keqdashësit. Ndërsa nga miqtë tanë përbashkët, nga miqtë e vërtet, nga artëdashësit e vërtet, nuk është keq kuptuar fare, po thjesht kanë qeshur me të madhe. Okej. Kur flet me Noizin, për çfarë flisni? Kam kopa folur me Noizin, kemi folur, kemi dalë, kur ka qenë Noizi i pranishëm në Jetë Nate, në dy lokalet famshëm A3, kemi takuar edhe kemi nejtë në tavolinë me atë zhurmë që bëhet lokali natës,
kemi qenë një grup miq artist e prezantues, edhe nuk është se kemi folur shumë se ne flisim me njëri tjetrin e i këndon të shkreti, kështu që gjithsekush ishte në punë vetë. Të muajt e fundit s'keni folur fare? Jo, fare. As kështu në distancë? Jo, në distancë po, kemi folur. Për çfarë flisni? Kemi folur për ato që dihen publikisht. Kemi folur për qëndrimin tim ndaj Ska patur në një bisedë tjetër private për Jo, fare. Asnjë lloj bisede. Ka qenë vetëm ajo që Noizi ai komenti që unë bëra, komenti përgjigjes i Noizit, ka qenë një komenti imi i shkurtër, edhe kaq, pastaj Noizi filloi të komentojë Pastaj Noizi filloi duke komentuar në ca fotot e mia, do të thënë kishte atë inatin e momentit, po kaq, nuk vazhdova më dhe nuk mbaroj, nuk e di tani çfarë. Nuk flisni më tani. Jo, po nuk kemi qenë miq që flisnim çdo ditë. Okej, mirë. Kur shihesh në pasqyrë, çfarë mendon? Sa i shnosh. Vetëm këtë? Po. Sa i shnosh, i gufumi, i zbukurumi, ha? Sa i shnosh dhe i bukur njëkohësisht. Si arush. E vërtet, shikoje? Po s'të gënjen Olti, moj. Olti, do vdisje për buk nëse do mbylli Instagrami? Po unë s'kam vdekur për buk, edhe kur s'ekziston në këtë moment që e ke punën kryesore, rrjetet sociale. Po jo, unë jam gjithkohës, kam oferta nga televizione, kam oferta nga radio, bashkëpunimi, unë vazhdoj punoj në marketing, fort, projekte, evente, gjëra tilla të padukshme, të cilët janë paralelisht me Instagramin, ë? Për të gjithë ju që mendoni se Olti merret vetëm me këtë. Ke përdorur ndonjëherë drogë? Po, kam përdorur, po. Çfarë lloj droge? Përveç ekstazis të tjerat. Po nga pak edhe nuk është se për shembull ku kam provuar hashashin, kam pritur që të qesh shumë, edhe prita sa për nxuri gjumi. U shgënjeva. U shgënjeva një dhe më dha shumë oreks për gjëra të ëmbla. Edhe mbaj mend që në shtëpi nuk është se kishte në gjithë madhe, te shtëpia atyre miqve që isha, edhe hëngra buk me gjalpë dhe me mjalt. Po drogra të tjera? Po. Çfarë tjetër? Drogën tjetër, kokainën. Për shumë kohë apo? Jo, kam provuar thjesht për kuriozitet. Kaq, vetëm këto të dyja, hashashin? Po, për kokainë. Nuk bënte. Domethënë nuk ndodh asgjë, thjesht t'jep atë, domethënë të duket për pak kohë të duket vetja se më i fuqishëm i botës, më i mençur i botës, kupton? Por shumë shpejt e kupton që je më idioti. Edhe Se të shpjegon dhe efektin shumë mirë. Po të tjera, çfarë? Po kaq. Heroin? Jo. Jo. Te këto jo. Kaq, jo. S'ke patur kuriozitet për këto të tjera? Jo, s'kam patur kuriozitet. Madje edhe këto që thash, hashashin se thoni që do qeshësh, që s'bën fare për qeshur, hashashi, thoni mbaj syt nga tavani se do të shfaqen figura. Unë duke mbajtur syt nga tavani, thash këtyre që ka bërë shtëpia për të lyer, si të di. Kurse me kokainën thoni që do e shikosh botën ndryshe, se këta e pinë gjithë vipat ndërkombëtar, do thënë Hollywoodi, e mu duk vetja si Johnny Depp, si gjithë të tjerët, që nuk ndodhte asgjë, thjesht ishte një sigur të shponte njëri me gjelpër nga hundat e syu, edhe pastaj asgjë tjetër. Do thënë më shumë, do thënë kush do të zbavitet, nëse mund t'jap një mesazh, më shumë mund të zbavitesh me një gotë prosecco ose me një shishe të ftohtë, se sa me këto gjërat e tjera, me thënë drejtën. E morët mesazhin. Olti, nëse Edi Rama do të kërkonte të merreshe me PR-in e Instagramit të tij dhe do të paguante shumë mirë, do ta bëje? Jo, absolutisht. Jo? Jo me Edin, por mendoj që as pagesa e mirë nuk do të tundonte? Jo, absolutisht. Njerëzve me influenca të njohur i vijnë shumë oferta në një mënyrë ose në një tjetër nga politika, por unë kam vendosur që mos do të merresh vetëm Instagramin tënd apo ke diçka personale vetëm me Ramën nuk do merresh? Unë do merrem me të gjithë, do merrem dhe kundër të gjithëve, do jem dhe pro të gjithëve kur kanë diçka të mirë për ta promovuar, do t'i kritikoj të gjithë kur unë jam vox pop, unë jam zëri i popullit në një farë mënyrë ose i ndjekësve të mi, atyre ndjekësve që kam në Instagram dhe Facebook. Kështu që nuk plus unë mendoj që Instagrami i Ramës është shumë i mërzitshëm. Prandaj do të kërkonte ty për shkak që ta merrje në dorë dhe ta bëje shumë interesant. Jo, por problemi është aktualisht edhe Rama është bërë shumë i mërzitshëm. Edhe kam frikë se nuk e ndihmoj dot. Është sikur një ish aktor shumë i njohur, një ish këngëtare shumë i njohur, ish prezantues shumë i njohur, të thotë hajde mbaj Instagramin tim. Nuk e ndihmoj dot. Kupton? Ti do vetëm kaq që janë in të momentit. Nëse ka ikur ylli nga balli, nuk ta vendos dot, me gozhë dhe me çekiç. Mirë. Olti, e ke problem të lash kurrizin në dush? Po më ka furçe. Me furçe kështu? Patjetër. Okej, mirë. Je single apo në një lidhje? Jo, jam single. Single.
Jam single në një lidhje. Atëherë doja të të pyesja kur ka qenë ndarja jote e fundit, që tani. Një nga ndarjet e shpeshta. Makina njerë thotë që gënjen që je single. Po një nga ndarjet e shpeshta në një lidhje të gjatë ka qenë para 4-5 muajve. Okej. Ke rënë ndonjëherë në dashuri? Kam përshtypjen që kem rënë dashuri si nëpër filma apo si nëpër ato këngët e Alban Skënderajt apo si në ato tekstet e mia asnjëherë ëngjë të vrasi një lloj kështu, jo. Jo, ashtu. Kështu që kam përshtypjen se kam një lloj dashurie e ke provuar, gjithsesi. Po, dëgjoj, unë mendoj Bora që problemi më i madh i njerëzve është Makina thotë që ti ke rënë në dashuri, çmendurisht. Makina që ka qorre, ja nuk shif ka gjë ta bëj. Jo, ti gënjen, ti gënjen. Është makina qorre? Jo shila për kuqe. Bora, problemi i shumë njerëzve është që nuk duan veten. Edhe nuk din të rinë vetëm, duke mos dashur veten, duke mos ditur të qëndrojnë vetëm, bëjnë gabime, edhe duan njerëz që nuk e meritojnë. Nganjëherë duan edhe qëndrojnë me njerëz që nuk e meritojnë. Njeriu po nuk mësoj të doj veten dhe të rrit të di të qëndroj vetëm, mos quaj që po qëndrova vetëm është fundi i botës, nuk ndodh asgjë, pra duhet të jesh mirë me veten, pastaj je mirë me të tjerët. Kam përshtypjen se kjo është një gjë e vogël, po jo, shumë e rëndësishme. Gjithsesi unë mendoja që ti do ishe një njeri kështu i zjarrt, pasionant në një marrëdhënie. Jo. Unë jam si Kasper, rumbullak, kështu që fluturoj nga njëra anë. Çfarë shenjë jeti Olti? Unë jam gafori, jam ascendent shigjetar. O, po çfarë përzierje. Mirë. Sa bukur. Olti, me sa njerëz tallesh në ditë? Unë nuk tallem asnjë. Olti, ke veshur ndonjëherë mbathje me lule? Jo, kam veshur të kuqe për natën e ndrimit viteve. Me lule ke veshur? Jo, me lule nuk ka rënë rasti. Tani, unë jam 3XL, tani jam bërë 2XL. Domethënë, ishte qef i madh kur unë gjeja mbathje të masës time, kupton? Ndërsa ti gjesh dhe me lule është fat i madh fare. Po tani çfarë ngjyre ke? Të blu. Të blu, okej. Blu e ka, okej. Qose do të kërkonin që në Instagram... Edhe të Lara, Nëse do të kërkonin të reklamoje tampon në Instagram, do e pranoja? Jo, tampon, unë mund të reklamoja çdo gjë. Tamponi është një... Për femra, si do ta reklamoje? Tamponi për femra. Tamponi për femra do e reklamoja për femrat që dalin në darkë dhe ka një portofol të vogël, edhe aty nuk mund të fusin linesin, se linesi është vetë sa portofoli, kështu që për dhëm të shëndetshëm, përdorni tamponët e firmës Borex. Borex. Ujin e blen vetë apo me reklame dhe ujin? Jo, e blej vetë. Nuk e marrë një nga këto kompani të ujrave, këtu gënjen tot makina. Jo, po problemi është tu që unë nuk marrë asgjë sepse i fotografoj. Unë kam kontrata të cilat përmbajnë pagesë plus produkte të asaj firme që unë reklamoj. Nuk e di unë këtë reklamimin që t'jap një buskuq edhe më nxjerr një foto. Vetëm me pagesë. Unë jo, vetëm zotin ton të madh kesh. Kesh. Jo si shë, kesh. Para kesh. Jemi me këto kesh. Ke menduar ti bësh kërkesë për shembull OSHS, që ti paguash dritat e shtëpisë me një postim edhe 2 story në muaj? Jo. Nuk do e bëj asnjëherë këtë, sepse kam përshtypjen se para se të investoj OSHE-ja në reklama tek blogerat, të gjej një formë për ndihmuar familjet e varfra që nuk paguajnë dot energjinë. Kështu që unë e paguaj, fitoj bollshëm për të paguar energjinë time dhe gjithë lagjes. Okej, mirë. Faleminderit Olti, unë nuk do thoja që ishe shumë i sinqert, se makina nuk të nxori të sinqert, megjithatë faleminderit që more mundimin të përgjigjesh këtyre pyetjeve. Sigurisht, unë i përgjigjem çdo pyetje që më drejtohet. Okej, faleminderit Olti. Faleminderit ty. Pas pak Olti është tek binjakët.